Mondo nga Xhani Shqerra. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, e pra nisim kështu zyrtarisht Bel Mondo, sezonin e ri. Në fakt, e bukura jo vetëm që nuk një sezon televiziv, por as tin, ajo është gjithmonë e pranishme tek ju dhe misioni im është për të shfaqur atë sa më mirë, duke njohur jo vetëm protagonistët tanë, por mbi të gjitha ata shqiptar të cilët e bëjnë këtë Shqipëri më të bukur dhe më elegante. Është një takim ky i çdo të shtune këtu në Klan Plus dhe sot nisim zyrtarisht me protagonistët e sotëm, cilët janë ata e ndjekim në këtë kopertinë. Sot në Bel Mondo, shkojmë në Korçë, aty ku njehemi nga afër me protagonistët e edicionit të tretë të Ethno Vibe. Eventi që bën bashk traditën me modernën, forcon identitetin dhe trashëgimin ton kulturore. Njehemi me grupin e të apasionuarve pas sporteve dhe natyrës. Albania Sport and Tourism e kthyen në misionin e tyre promovimin e vendit përmes turizmit. Shkojmë në Paris. Ambasadorja jonë e stilit Najada na çon në premierën ekskluzive të Joker në kryeqytetin francez. Filmi që fitoi Luanin e Artë në Festivalin e Filmit në Venecia është suksesi i momentit në ekranin e madh. Marrim prandaj emocionet e shfaqjes dhe prezencës së protagonistëve. Info Kult, hapësira dedikuar ngjarjeve dhe takimeve kulturore MNZ. Do ta nisim kështu nga qyteti i bukur i Korçës, i cili këtë vit mirëpret edicionin e tretë të Ethno Vibe. Është një nga ato organizime të cilat jo vetëm na kujtojnë pasurinë tonë kulturore, por mbi të gjitha kreativitetin e të rinjve, të cilat bëhen bashkë fal iniciativës të një vajze e cila jep shumë për të bukurën në Shqipëri. Ajo quhet Klodi Mengri dhe na pret në Korçë. Kur këmba shkel në rrugët e një qyteti, ndjen që çdo pjesë e skallëdrëmia kthin aty të rrëfen një histori. Ky qytet është i tillë, një djep i kulturës dhe shkëmbimit të përvojave, aty ku tradita i ka rrënjët e forta. Sot, gjendemi në Korçë për një arsye krejt të veçantë. Shkon arsi. Ti në Korçë. Takohemi në Korçën e bukur, je në ato momentet para eventit të madh. E çmenduris. Ke punuar plot një vit për këtë mbrëmje kaq të veçantë në një kontekst kaq Nuk e di, nuk kam punuar një vit, apo ndoshta edhe një jetë. Sepse me siguri ka qenë brenda edhe del në kohën e grumbullimit pastaj. Edhe është e thjeshtë, edhe është eksituese dhe është vetëm argëtim. Absolutisht, është ajo adrenalina e duhur, po ndërkohë më thuaj pak, që emocion të përcjell Korça në këtë ditë kaq të veçantë? Po si mund mos përcjell Korça, janë të gjithë dashamirës, janë të gjithë për një gjë bukur, e shijojnë, e duan, çfarë të bëjmë, janë gati për çdo gjë, janë gati të gëzojnë, janë gati të ndihmojnë, janë gati të pranojnë çdo gjë. Sot do të jenë prezent disa nga stilistët, të cilët janë jo vetëm MNZ në vitet e fundit, por që përfaqësojnë edhe ato linjat, ato pikat e forta të identitetit tonë, të trashëgimisë tonë, po ashtu vinë dhe nga zona të ndryshme, se janë të gjithë shqiptarë. Në fakt të përpoqja që të gjeja përfaqësues të zonës. Përfaqësues të zonës dhe Katerina është njëra nga ato. Stilistja që hap sfilatën sot, në koleksionin e saj është Katerina, e cila e përfaqëson shumë dinjësisht. Ka ato detaje, ka tamam korçarllëkun, korçarizmin. Detajet që kam përdorur janë jashtëzakonisht të shëmbëlshme, duke filluar nga kryqi, që jam frymëzuar nga një aksesor që e kam parë në studion personale të zonjës Linda Spahiu, aty ku ishte një takim aq i rrallë sa unë jam bërë edhe vetë për të qarë. Gjithashtu kemi detaje nga më të ndryshmet, kemi prerje tek pjesa e mëngëve, dhe kjo pjesa është një imitim i disa monedhave që janë në përveshjet popullore. Ndërkohë që tek veshja tjetër kam të qëndisur pemën e jetës, diçka që ne e hasim shpesh në veshjet popullore, ndërkohë që të gjitha shiritat edhe një detaj që kam vendosur nga mbrapa, përbëjnë një shije totale të asaj që unë kam pasur në mendje dhe kam realizuar.
Pastaj na ndjek Bela dhe Dori që janë gjithmonë pjesë janë fanet etno-vibe-it, janë rritur me ne, janë shtuar me ne dhe ne me to, domethënë dhe janë pjesë e bukur e gjithë kësaj gjës. Unë kam qenë gjithmonë e frymëzuar nga etnografia shqiptare dhe gjëja që më frymëzon më shumë në këtë edicion kanë qenë kostumet e meshkujve. Dhe më duket shumë interesante ideja që femrat të marrin element nga kostumet e meshkujve. Kam ruajtur strukturën kryesore që më duket një gjë fantastike dhe nuk doja që të ndërhyja. Dhe jam munduar që me materialet si për shembull lëkura ose zinxhirit ta kthej ose ta modernizoj dhe ta kthej kostumin më adapt për në ditët e sotshme. Meshkujt në periudhën e dimrit përdornin trikot e leshit që i dilnin poshtë knishtës që kishte një mëng shumë të gjerë. Dhe unë e kam transformuar materialin në lëkurë që më duket shumë i përshtatshëm për në ditët e sotshme dhe gjithashtu edhe këto çorapet e bardha që përdoreshin atëherë unë kam bërë këmbëza po në materialin e lëkurës që shumë bukur mund t'i përdorim edhe sot. Shqipëria mund t'jetë shumë herë më elegante me element të etnografisë. Historia ime ndodhi që më zbuluan, sepse ca gazetarët në Itali që punojnë në Shqipëri shumë herë kanë shkruar libra mbi Shqipërinë, kur pan rrobat e mia, më thanë që rrobat e mia kanë Shqipërinë brenda. Unë se dija, po se dija se unë isha. Nga aty fillova të studioj etnografinë, sepse unë kisha shumë linja që i boja, po nuk i dhija nga vinin. Jam munduar të studioj kulturën e Korçës, unë s'kisha ardhur kur në Korçë, e më frymëzoi shumë Bariu. Më frymëzoi shumë, nuk e di, pash një foto e hapa, thash kjo më pëlqen. Më pëlqen ngjyra bezh me të bardhën. Unë ka vite që shes shumë elemente shqiptare në Itali, atyre pëlqen shumë. Diferenca që ka me mua dhe stilistët tjerë qytetit është identiteti që unë i jap fustanit dhe identiteti im është shqiptar. Gjensi që bashkohet për të ftuar të rinjt, Gjensi Lalaj ka studiuar në Gjermani dhe sjell modelin e vet. Sjell modelin e vet të suksesit për të thënë që unë kam jetuar botën, kam studiuar botën, por nuk heq dorë nga tabani. Te rënjës dëgjoj frymëzimin. Ky edicion ne duhet të krijonim veshje duke inspiruar nga veshjet tradicionale korçare dhe nëse bëjmë re, domethënë tipike e veshjeve korçare janë fustanet e kuqe, këmishat me pala korrenti, këmishat e bardha, fustanella që përdoret tek burrat dhe shumë me veçantë janë edhe brezat e ndryshëm që kanë gratë me shami me ngjyra të ndryshme. Dhe këto unë i kam ndërthur dhe i kam futur te koleksioni im duke i bërë edhe funksionale. Jam inspiruar nga tradicionala, po kam sjell diçka të kohës, sepse kjo është edhe ideja e gjithë kësaj sfilade që ne domethënë të sillim diçka të re duke u bazuar te e kaluara jon, po pa e humbur traditën, kulturën tonë. Kjo është dhe fryma e këtij eventi, apo jo, për të gjetur diçka nga shpirti ynë dhe për ta bërë atë më kontemporan, duke parë dhe nga ardhmja. Po sepse vetëm shpirti dhe rënja janë të qëndrueshme. Të tjerat janë imitacione që mërziten shpejt. Në fakt, në pjesën e ecjes, po na shoqërojnë tinguj që kanë bëjnë me polifoninë. Po, dhe është Altini, ai që ka bërë muzikën e etno-vibe-it, që në edicionin e parë, është e bërë Enkas muzika me frymëzim të zonës, të muzikës të zonës, e ka sjell në formën më kontemporane, të mundshme dhe është fantastike, që në momentin e hapjes, e prekjes të emocionon. Në fakt, pak minuta në ndajnë nga ky event dhe do kemi mundësinë ta përcjellim të gjithin, por kam përshtypjen që nuk është thjesht diçka lokale, paçka se ajo ka mbështetje në mbar kombëtare nga institucionet, nga bizneset po ashtu, por mbi të gjitha do të jenë dhe disa miq të huaj që jo vetëm na e vlerësojnë këtë pjesë tonën, por edhe e kanë promovuar atë fal këtyre ambasadorëve apo jo. Për çudi të huajt kanë më shumë interes të na njohin ne se sa ne vetën.
Ashtu, a? Ndoshta edhe në botën, është normale. Është një marrëdhënie e ndërsjellë, të mirë, vërtet. po duhet të kthehemi të njohim veten se kemi shumë gjëra të bukura. Meqense jemi të e bukura, nuk mund të mungoj me gjithë krijimtarinë e saj në çdo cep të asaj çka ndërton, ka bukuri, ka dhe hijeshi. Është gjë e konceptuar pikërisht për të mirëpritur, por edhe për të qenë në temë me atë çka është realiteti. Unë prej kohësh, që kur ka filluar në vibe, dëshirë e madhe dhe ndjesi në veshjet e stilistëve shqiptare. Dëshiroj të vishem vetëm me veshjet e tyre. Më rinë, më flasin, më knaqin, më bashkëbisedoj, domethënë, më tregojnë veten tashmë, domethënë. Kështu që sot jam veshur me Belën. Bela sot ka bërë atë që mendon për mua, edhe ndjehem kaq rahat, kaq vetja. Përmende 3 pika kyçe. Është pjesa e historisë tonë, trashëgimisë kulturore në ato detaje të kostumografisë tonë, por që përkthejnë dhe identitetin e një populli, po ashtu rishikimi me anë të prekjes të stilistëve kontemporane, por mbi të gjitha dhe pjesa e Made in Albania, pra tregtimi i këtyre artikujve. Është një trinom ky shumë interesant. Kjo po vjen vet. Nisi si një dëshirë për të kërkuar brenda të vetja dhe për të kuptuar më të mirën. Me gjithë këta njerëz duke u qasur të njëri tjetri dhe duke dhënë me njëri tjetrin, dhe tani e shohim që sigurisht shkon në një Made in Albania. Kjo është dhe ardhmja e Shqipërisë elegante? Shpresoj, dëshiroj, por është një fillim i mirë. Është një fillim i mirë dhe jemi të gjithë shumë entuziastë. E duam këtë gjë, dhe kur gjërat i do i bën me dëshirë, me pasion, sigurisht që ka një dalje, ka një zgjidhje, ka një sukses. Absolutisht. Mirë, këto janë disa nga ato minutat që sigurisht anticipojnë atë çka na pret. Unë të falenderoj për këtë emocion të parë, sepse është më i bukur, ai brishti i sinqert, si kundër gjithmonë përpara çfarë do lloj shfaqje, kështu që edhe unë do ta shijoj dhe po ashtu do doja të merrja dëshminë atyre protagonistëve të vërtetë që janë stilistët, kështu që po të shoqëroj. Faleminderit shumë. Pazari i vjetër i Korçës është padyshim një prej atyre vendeve në këtë qytet që përcjell traditë, histori, që në kohët e tregtarëve të vjetër aty e deri sot, ku në sokakun e tij mblidhen dashamirës të së bukurës. Aty ku tregtarët e pulhurave elegante ishin një urlicë e Orientit me Oksidentin, ndërsa sot takohen njerëz që shkëmbejnë eksperiencën e së bukurës, këtë herë teksa vjen në formën e një sfilate. Jemi këtu për të admiruar nga afër punën e 4 stilistëve, ndërthurjen e të tashmes me të shkuarën, aty ku magjia e krijimit na përfshin dhe duhet thjesht ta shijojmë. Nuk mund të mungonte as mbështetja dhe prezenca e çmuar e vet Ministres së Kulturës, zonjës Elva Margariti. Zonja Ministre, mirëmbrëma. Kënaqësi t'ju takojmë në një event që sigurisht ka të bëjë me ato detyrat e ëmbla të përditshme, por merr një domethënie tjetër kur ndahet me kaq shumë njerëz, dashamirës të kulturës tonë, apo jo? Po, e vërtetë, është kënaqësi, po kjo ka ndodhur gjithmonë në Korçën e bukur, që janë erdashës dhe së mos gjithmonë të lidhur me kulturën. Kjo është mos e vërtetë. Në fakt, ne në këto ditë kemi një vëmendje më të theksuar ndaj asaj çka është dhe trashëgimia jonë kulturore. Do doja të ndani me publikun e Bel Mondos disa nga këto qasje që ka të bëjnë jo vetëm me punën tuaj, por edhe me vizionin dhe vëmendjen që keni dashur t'i jepni nga pikpamja institucionale, sigurisht, por edhe njerëzore. Faktikisht, unë me ardhjen time në detyrë kam insistuar që të kishim një fokus të veçantë, sidomos tek trashëgimia jonë jo materiale, tek folklori, tek etnografia, dhe faktikisht këtë projekt e kam mbështetur me plot forcë. Kemi besuar gjithmonë që kjo është mënyra e duhur që t'i flasim sidomos të rinjve për identitetin ton, për të bukurën shqiptare, për kostumet tona, të sjella gjithmonë në një frymë të re, në një formë të re, moderne, europiane, ashtu siç ndjehemi të gjithë ne dhe sidomos rinia jonë. Kjo është mos e vërtet, në fakt është dhe një dëshmi pjesëmarrja e stilistëve, vinë nga përvoja të ndryshme, por që kanë atë tabanin tipik shqiptar. Mbase kjo është edhe pasaporta jonë drejt Europës së Bashkuar, si mendoni?
Pasaporta jon, fatikisht ambasadorët tanë më të mirë, kemi thënë gjithmonë që janë artistën tanë shqiptar kudo në botë, që na mirë përfaqësojnë edhe që nxjerrin në pa gjithë të bukurën edhe talentin artistik shqiptar. Po vërtet ka ende vend për të eksploruar akoma më tepër, për të njohur më shumë nga afër gjithë pjesën e traditës, jo vetëm pjesën e veshjeve të bukura ashtu siç do bëhet sot në Ethno Vibe, por edhe pjesë të detajeve, të motiveve. Studiohet, mësohet shumë, por duhet folur akoma dhe më tepër. Nuk duhet të humbasim atë traditën e bukur që gjyshet tona mundoheshin të na trashëgonin, edhe kjo është vërtet një sfidë për ne si institucion. Kjo është mos e vërtet, kjo nga pikpamja institucionale, por dua duke qenë se përmendët edhe gjyshet tona që na ka lënë këtë trashëgimi dhe mbi gjitha këtë edukat ndaj të bukurës, ndaj këtyre detaje. Ju si vajzë, si femër, si një zonjë që sigurisht shuhet edhe për jo vetëm për hiret, por për atë elegancën tipike shqiptare. Si shikoni në të ardhmen një koleksion në të përditshmen tonë me këto detaje të së shkuarës tonë? Besoj se ekziston tashmë. Është dhe koleksionet që ne shohim janë pjesë prej vitesh në një farë mënyrë, pjesë ndoshta e një grupi pak të përzgjedhur personash, por gjithmonë e më tepër besoj se ka vend që të përhapen, pse jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të botës. Unë e ndjek me kënaqësi dhe gjithmonë mundohem që të ketë diçka edhe në të përditshmen time që më kujton sadopak fëmijërinë, që më kujton faktin e të qenit shqiptar. Besoj se është një gjë e thjeshtë për të realizuar edhe që mua të paktën më bën të ndjehem mirë. Absolutisht. Po në ato takime të ndërkombëtare, a ka një kurrëshje ndaj pjesës tonë, bukurisë tonë, sepse sigurisht ka mbetur e panjohur për shumë vite dhe fal politikave të qeverisë tuaj, tashmë po ka dhe një jehon barkombëtare. Ju si ndjeheni duke qenë edhe në krye të diplomacisë në këtë rast të kulturës tonë? Unë e them me plot kënaqësi që në të vërtetë të gjithë ambasadorët që ndodhen aktualisht në vendin tonë edhe ata që janë larguar së fundmi kanë një dashuri të veçantë dhe e njohin Shqipërinë ndonjëherë edhe më mirë se ne. Janë persona që eksplorojnë, që shkojnë jo vetëm në qytetet e bukura, jo vetëm në sitet e UNESCO-s, pra jo vetëm Gjirokastër, jo vetëm Berat, jo vetëm Butrind, por përgjithsisht edhe në fshatrat. Pjesa rurale është ajo që realisht është për mua, po e them me bindje edhe prej atyre që kam dëgjuar nga këta ambasador, që është pjesa më e bukur e shqiptarisë sonë. Ata janë ambasador të mirë, faktikisht, të kulturës sonë edhe në vendet e tyre. Dhe ka një hon gjithmonë më të madhe dhe këtë mund ta shikoni edhe me fluksin e turistëve që gjithmonë më tepër vinë dhe shijojnë Shqipërinë, që nuk ndalen vetëm në qytete, nuk ndalen vetëm në pjesën bregdetare që kuptohet është një nga perlat tona, por gjithmonë më tepër kërkojnë edhe Thethin, edhe Valbonën, kërkojnë edhe fshatrat e jugut, edhe kjo për ne është vërtet kënaqësi, por është edhe një sfidë më e madhe, pasi fshatrat faktikisht duhet të ndjehen ata të parët krenar që mbartin ende vlerat e bukura të traditës shqiptare dhe ne kemi detyrën që t'i ruajmë akoma më tepër dhe t'i mësojmë si t'i kthejnë në produkte ekonomike. Absolutisht. Nuk do të shtoja asgjë tjetër, është një mesazh jo vetëm i sinqert, por shumë kuptim plot, sidomos për ditët e Shqipërisë së sotme. Në Bel Mondo na pëlqen ta shohim Shqipërinë elegante dhe kam përshtypjen që dhe fal këtij takimi Shqipëria jo vetëm që është elegante, por është e përbërë nga njerëz të bukur që në të përditshmën e tyre punojnë për ta bërë jetën e çdo shqiptari anë mban botës edhe më të bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Vazhdim të këndshëm. Faleminderit. Moj vogla zinxife, vishjelekun kadife, se që të rën nga herbali, si ndë vera I jargavani.
Në ditën e trashëgimisë kulturore, Muzeu i Stilit Ethno Vibe bën bashk identitetin, traditën dhe modernën. Korça mirëpret këtë ndërthurje të rrënjve tona me modernën, pikërisht në ditën e trashëgimisë kulturore, si për të kujtuar edhe një herë se vlerat e traditat tona duhet të jenë një frymëzim që rrugëton ndërbreza. E kështu kreativiteti merr formën Made in Albania. Bashkohorja dhe tradita e ruajtur ndër shekuj ndërthure në një spektakël vlerash me një atmosferë elektrizuese. Atyre që kishin ardhur enkas në Korçë për Ethno Vibe, ju bashkuan kalimtar të rastit, turistë vendase të huaj të cilët të magjepsur nga shfaqja vështronin gjithçka me admirim. Eleganca dhe hieshia e modeleve e krijimeve që mbanin veshur i shtuan një tjetër emocion rrugicave të pazarit. Muzikë e mirë, një gotë verdh dhe sigurisht shumë foto për shkrepjen e atyre çasteve që do të fiksohen në kujtesë. Historitë të veçanta na presin sonte në Bel Mondo, por po ashtu dhe protagonist. Kësaj here do të shkojmë në Elbasan, më saktësisht në Funar, pasi atje do të njohim një grup njerëzish të cilët janë bërë bashkë fal pasionit që kanë për natyrën. Një stil jetese jo vetëm i shëndosh, por mbi të gjitha me mesazhe shumë të veçanta. Takojmë Artur Gunin dhe grupin e tij. Kam përshtypjen se nuk është hera parë që përshkon këtë rrugë, apo jo? Jo, nuk është hera parë, është e disata herë, nëse me mbledhje të herë, mbi 12 herë, se pothuajse çdo vit, një herë apo 2 herë në vit të bëjmë. Funari është tërheqës sa herë që të shkosh dhe të duket sikur shkon për herë të parë. Në fakt, për ne është hera parë, por me sa kuptoj edhe nga rruga duket sikur natyra këtu nuk ka ndryshuar. Domethënë ajo dora e njeriut nuk ka ndërhyrë për të keq, apo jo? Në njerë, fatmirësisht, po dhe në njerë, aty ku ndërhyrë njeriu, ndërhyrë dhe për keq, po gjithsesi këtu nuk ka prekur për keq, kështu që çdo gjë është për mrekulli, domethënë si natyra, si gjithçka. Pas nesh është arbri nipi, kam përshtypjen, apo jo? Dhe si arbri ka dhe shumë të tjerë që na presin në Funar. Ato janë nisur pak para nesh, sepse normalisht janë edhe me mete të tjera. Ne kemi dashur përjetojmë këtë rrugtim sipas traditës dhe ti e përgatitur. Çdo detaj është në funksion të alpinizmit, të ngjitjes apo jo? Edhe sot në fakt janë një grup i ekipit alpinizmit, i cili për çdo aktivitet që kryejmë ne, që kryen Albanian Sport Tourism, ata që mbështesin, është pjesa logjistike e çdo aktiviteti, ata kanë mbritur para nesh dhe janë duke na pritur ne. Çfarë grup moshash marrin pjesë zakonisht? Grup moshat janë të ndryshme, duke filluar që po themi nga 18 dhe mbi 70. Janë njerëz të pasionuar pas alpinizmit që e kanë ndërprerë mbase në një arkord dhe janë rikthyer apo e kanë nisur nga e para? Jo, janë themi drejt profesioneve ndryshme. Ka nga ata që s'janë marrë kurrë me sport, po ka edhe ata normal që janë marrë me sport gjithë jetën dhe të alpinizmi. Kanë gjetur një formë të re sport. Sporti që zgjat më shumë në ushtrim sportet e tjera, kanë një mos saktuar në cilën mund të merresh, ndërsa me alpinizmin nuk ka kufi moshe për të marrë me këtë sport. Artur, meqense jemi të profesionet, sigurisht ne sot shohim me atë veshjen e alpinistit që eksploron, studion terrenet, por hyn tek pasionet. Ndërkohë, e përditshme jote cila është? Në fakt, unë jam drejtuesi një institucioni dhe e përditshmja ime normal fillon me punën, shërbimin ndaj qytetarëve. Si i lidh këto të dyja pjesë të jetës? Po vin natyrshëm. Normal, vin natyrshëm, pasi 5 ditë janë 5 ditë pune intensive, në të cilat njeriu ngarkohet pozitivisht dhe negativisht. Por në fundjavë pasaj, të gjitha kjo pjesa e, sidomos e ana negative shkarkohet dhe dita e hënë fillon përsëri nga e para, do me pozitivitet.
Pra me sa kuptoj, një pjesë të rrugës e përshkon me një makinë sigurisht të përshtatshme për këtë tipologji rrugë dhe më pas çfarë ndodh, si është organizuar? Më pas, në fakt, ne do të ndalojmë buz liçeneve të Funarit, ka disa liçene, dy janë më të mëdhenjt, janë shumë të bukur, në fakt, ka një pamje sigurie në po ta themi në ato liçenet e Zvicrës, se jemi zakonisht dhe i mësuar të krahasojmë me krahasimin. Nga këtu kuptoj dhe pse e kanoas si për kokës tonë, edhe alpinizëm, edhe sportet të tjera si kanoa, janë të gjitha të përfshira të ky grup, ka interes? Në fakt janë disa sporte, unë kam dashur të ketë larmi sportesh për t'i ofruar rinis, që në mënyrë që të argëtohem, po pse jo të stërviten dhe për t'u bërë pasaj më pas pasione këto lloj sportesh, dhe ndërmjet përveç ecjes, alpinizmit, është dhe sporti i kanoes, sporti i rafting. Ne kemi futur së fundmi dhe rafting në Shkumbin, lumi Shkumbin, për gjatë rrugës Egnatia dhe e kemi e quajtur si tur rreth Egnatias. Megjithatë, sot jemi në një zonë të Elbasanit, quhet Funar, pas pak ne do të zbulojmë jo vetëm mrekullitë e këtij vendi, por mbi të gjitha pasionin dhe këtë lifestyle kaq të dashur që kanë edhe njerëz të tjerë Elbasanës, të cilët i përkasin grupmoshave të ndryshme, por edhe profesioneve, kështu që pak minuta dhe do të jemi tek ata apo jo? Jo më shumë se 10 minuta, mbërrim. Okej. Perfekt. Ndërkohë shijojmë edhe peizazhin se nga këtu që nga fantastik. Është Elbasani duket si në Pëllëmdorës. Drejt. Në fillim do të rrisë si gjithmonë hektari dhe në fund do të qëndroj vetë. Është shtegu i lehtë, nuk është një shteg i vështirë, por porosia kryesore është që mos ndodhin mbeturina të pariciklueshme poshtë. Ujë kemi marrë gjithë me vete? Artur, jemi gati? Po, tani jemi gati, do fillojmë bashkë me grupin, do bëjmë lëvizjen, filloj lëvizja në këmbë, sepse deri këtu normal ishim me automjet. Po, ishim me automjetet për kace, por vura re që dhe disa rekomandime, që kishin bënin jo vetëm me mënyrën se si duhej respektuar ambienti, nga përkujdesja, por mbi të gjitha disa udhëzime teknike që ju i bëni gjithmonë. Ka një kapo grup, edhe në përfundim zakonisht i e vetë, që monitoron gjithë ecurinë. Janë dy më të rëndësishme të grupit, pasi edhe udhërfysi, apo ai që kryeson grupin, është shumë i rëndësishëm për ecurinë e shtegut, për drejtimin e shtegut, po dhe i fundit që detyrimisht ka për detyrë që mos lejë njerëz të tjerë mbrapa. Kontrollon gjithë mbarvajtjen, no? Po, dhe gjatë gjithë kohës, është monitorim, domethënë ndjek gjithë grupin, ndjek nga mbrapa. Kështu që të dy janë shumë të rëndësishëm. Tani përveç çantës, kputucët e duhura, për sa të përket dhe jo mua, normalisht, por kam përshtypjen që pas kësaj eksperience mund të edhe më pëlqej dhe pse jo, të jem dhe unë një nga ata të rinjtë e këtij grupi. Patjetër që do të jetë edhe një herë 2 dhe një herë 3. Ashtu, sepse kushdo që ndodh gjithmonë. Për këtë të garantoj unë që do kërkosh përsëritësisht. Perfekt. Përveç këtyre, shoh që keni edhe një radio. Domethënë siguria është është për mjet e komunikimit, sepse detyrimisht kur grupi është sa më i madh grupi, më i vështirë është komunikimi. Dhe me radio lehtëson komunikimin. Mirë, duke qenë se janë nisur dhe me sa shoh janë edhe të shpejt, ndodh deri në maj me këtë lloj shpejtësie apo ka ritme të ndryshme? Jo, nuk është shumë shpejt, por na duket sepse po qëndrojmë në vend, por gjithsesi ritmi është pothuajse i njëjtë gjatë gjithë kohës, po sa më i pjerrët pasaj që të jetë apo sa më në disnivel të jetë terreni, normal që ndryshon dhe që ka dhe ritme dhe ecuri. Mirë, sa metra do të përshkojmë sot? Po në lartësi kemi 700 metra, është diçka në mesatare, sepse
zakonisht ne kemi tonë të 900 metri, 900 metra lartësi, është dhe distanca, luan rol dhe distanca. Kështu sot nuk do kemi një distancë të lartë dhe lartësia së shumë më. Okej, falë edhe prezencës time, sigurisht kemi menduar për gjithçka. Mirë, shkojmë, do të zbulojmë këtë pjesë të veçantë, jo vetëm të këtij vendi, por mbi të gjitha është Funari, është Elbasani, i cili jep goxha frymëzim, por mbi të gjitha ne do të njihemi edhe me historitë e njerëzve që jo vetëm përshkojnë këtë lartësi, por mbi të gjitha kanë edhe një stil jetese shumë të dashur dhe do ta ndajnë edhe me ne. Shkojmë atëherë. Okej, shumë. Si që shikon për Xhani, këtu është rrugë makine, në fakt është për fshati, për ato shtëpia, po gjithsesi rregulli kryesor këtu është që ne duhet mbajmë gjithë në krahun e djathtë, ashtu siç jemi. Për çdo të papritër, normal që është e shikueshme kur vjen makina, po gjithsesi rregulli është rregull dhe po ta shikosh është kolon për një. Do kjo në fakt ecja në kolon për një është gjithmonë e rekomendueshme, për të ecur kolon për një, për disa arsye. Arsyeja kryesore është e para një që është kontakti më i drejt për drejt i syrit, po gjithsesi edhe në pjesë të rrezikshme, se në terren më të vështirë, se ky nuk është terren i vështirë, po në terren të vështirë secili shikon këmbët e tjetrit ku vendos këmbën, kështu që është më lehtë dhe për të përballuar vështirësitë në ecje. Dhe ka dhe një anë tjetër, në fakt, që është ana psikologjike, sepse në moment që grupin e do ta lejmë që të hapet, ata që nuk munden, që janë pak vështirësi psikologjike më shumë për thënë që unë s'mundem, nëse se shikon grupin kompakt, domethënë ajo e motivon, domethënë dhe bën që të harrojë atë pjesën e asaj pamundësisë. Artur, si herë pare imja kam përshtypjen që një sfidë e vërtet, në fakt mua më është dashur të ndaloj disa herë, ndërkohë grupi ka vazhduar dhe një pjesë e tyre e mirë ka mbritur në këtë pauzë të parë apo jo? Po. Në fakt kemi pak më shumë se një orë e gjysmë që po ecim. Ritmin normal që e ulëm pak, po gjithsesi kjo nuk është se na pengon për të arritur qëllimin, sepse kohë kemi. E vërtet. Kemi gjithë ditën në dispozicion, por mbi të gjitha është edhe pjesa e kontaktit me natyrën, kur re disa prej tyre ndalonin sigurisht për të marrë ato frutat e para të stinës. Do zakonisht kështu? Po patjetër, ndalohet edhe për fotografitë, po siç e vëre domethënë që bënim fotografitë të rrugës, sepse shfrytëzonin në natyrën për të bërë ato fotot e bukura. Në fakt, disa prej tyre ishin shumë të stërvitur, kam përshtypjen ka të bëjë me eksperiencën. Ne jemi ai grupi i fundit, por në fakt na zum bisedat, sepse po njiheshim pak më shumë me njëri tjetrin. Ky grup është i përbërë nga shumë njerëz, të cilët kam përshtypjen janë bërë pjesë të ekipit tënd në vite të ndryshme apo jo? Po, këtu kam nga ata që kanë mbi 8 vjet, mbi 7-8 vjet që vinë rregullisht. Kështu që është një traditë, le të themi, e gjerë. Ka ndryshuar breza, ka njerëz që janë tërhequr? Po ka dhe në ato që tërheqen, nuk është se thonë që të gjithë që vinë do një ndjekin rregullisht, mund mos vi për një muaj, për 2 muaj, apo mbas edhe për një vit rikthehet përsëri në aktivitetet e tjera që bëjmë. Ne do t'i shohim dhe do t'i njohim më nga afër, por më duket që jo vetëm e shijojnë këtë ambient, por janë edhe shumë miq me njëri tjetrin, arsyeën do ta kuptojmë pas pak. Sa shembullor tani se gjatë gjithë rrugës ishit me njëri tjetrin. Faleminderit, mundem këtu. Dukeni shumë të relaksuar, në fakt ju jeni mësuar me këto ecje, disa orë. Si është për ju? Kam përshtypjen që duhet jeni më i vjetri në këtë grup në raport me ecjet, relativisht. Sa kohë keni? Po, nga viti 2013 kemi filluar. Nuk kemi qenë gjithkohon, por kemi marrë pjesë shumë gjitje majash.
Tani, unë do ju pyes pak si ju ka lindur ky pasion, se nuk është, le të themi, shumë i zakonshëm, duke patur parasysh edhe stilin e jetesës, shikoj jo vetëm breza gjenerata të ndryshme, por kam përshtypjen me profile të ndryshme. Ju vetë, çfarë jeni në profesion? Unë jam inxhinier mekanik në profesion. Interesante. Dhe punoj në kombinatin meteorologjik, që nga viti 76. Aty ku jam diplomuar. Domethënë nga ajo pjesa, le të themi, edhe një farë mënyre mekanike, por edhe ndotjes, që i ka shkaktuar edhe qytetit ndër vite. Tani gjen atë ajrin e pastër në kontakt me natyrën. Po, dhe kjo është një nga arsyet që i ngjitemi maleve për të ndryshuar ambientin, për të kthyer ajrin ozonin e pastër të maleve. Çfarë ka ndryshuar tek ju më shumë që nga ai momenti i parë? Besoj nuk jeni i njëjti inxhinier, kam përshtypjen, ndryshon edhe në ditën. Kurioziteti është ke shokët edhe mi, sepse kur vemi në punë të hënë, na pyesin më ngjitet dhe i mal. Është bërë kështu tani, është dakord. Pyetja numër 1, fjalë që më vojnë. Dëshirojnë të bëhen pjesë mbase e grupit? Ca janë pafuqishëm, ca nuk kanë vullnetin për të gjithë, se dojnë që vullnet këtë punë. Mirë, kemi edhe një pjesë tjetër, kam përshtypjen, për të arrirë majën. Kjo pauzë e parë, besoj ka përfunduar. Bëhemi gati për ngjitjen apo jo, Artur? Xhani, para se të bëjmë ngjitjen, unë doja të shtoja diçka tjetër. Patjetër. Flas nga eksperjenca ime, unë kam disa vjet me aseton. Dhe kënaqësia që marrëm në aseton është jashtëzakonshme. E mban mend herën e parë, ngjitjen e parë si ka qenë, si përvojë? Të vështira kanë qenë. Duke u ngjitur në majtë e malit, gjithmonë rrugës, domethënë çfarë që erdha, sa u lodha, pastaj kur dëshiron të kthehesh mbrapsht. Po, dëshiroj të kthehem mbrapsht. Stafshe fakti se do unë pata një mendim, po s'bëj sot për emisionin thash duhet vazhdoj deri në fund. Në majtë e malit dhe ti shikon veten mes rreve dhe shikon gjithë pamjen nga lart, sikur je në një avion është jashtëzakonshme. Kënaqësia dhe adrenalina që merr, domethënë i harron lodhjen, i harron sakrificën, haron kohën, i haron të gjitha. Kjo përballja me sfidat personale ka përshtypjen që është dhe një moment pjekurie apo jo, për te moshës? Po, është moment pjekurie, sfidat të forcojnë. Nëse sfidat nuk të rrëzojnë, ato të forcojnë dhe të ngrinë më shumë, dhe janë të jashtëzakonshme. Është një mesazh shumë i veçantë që ndave me ne, të falenderoj, ndërkohë kjo rrugtim është i gjatë, kam përshtypjen që do zbulojmë edhe një natyrë e bukur, por që nuk është thjesht natyra përreth, është natyra njerëzore, sepse këtu ka njerëz me burime shumë veçanta. Vazhdojmë rrugën. Artur, kam përshtypjen se kjo pjesa e barbekyus është një nga ato momentet shumë të dashura pas një rrugtimi 2 orësh. Kam përshtypjen sa në shkojson se pash orë fare. Jo, kthimi ishte rreth 2 orë, po ishim më tepër se 3 orë ngjitje dhe 2 orë. Në total, po, patjetër. Po në total ju llogaritet kthimi, po në 2 orë. 2 orë. 2 orë pjesa e kthimit sigurisht që ka le themi edhe ato vështirësitë e veta, është pjesa e rrugës dhe lodhja ndjehet, megjithatë shihimi i barbekyus është një surprizë më vete apo jo? Po, ajo është hyn ke pjesa që kishin e programuar për të kënaqur, për të vajtur kënaqësisë deri në fund. Ajo pjesa e kilokalorive të djegura në këtë rrugtim pastaj rekuperohet. Prish pak sepse i zvendësua më një herë. Mirë, po besoj se me kanoa dhe me kajakët
do dalim prapë në fitim duke humbur kalori. Është thjesht ja siç po shikojmë, thjesht argëtim, nuk është se është diçka sportive, është thjesht për argëtim. Në fakt, po e shijojnë edhe duket sikur jam mësuar me këtë pjesë. Funari e mundson, thamë, këtë lloj disipline, por edhe qoftë për atë pjesën e argëtimit pas një dreke të mirë apo jo në shoqëri. Po, në funar jo vetëm ky liçen apo rezervuar, por është dhe tjetri më pas këtij, në krahun tjetër, edhe ai po të njëjtën bukuri ka. Po ne për thjeshtësi, domethënë që është dhe buzë rrugës, edhe kemi edhe afër destinacionit Faknisjes për Malin, shfrytëzojmë zakonisht këtë rezervuar të liçenit. Në fakt, pamja këtu është fantastike, duket peisazhi jo vetëm që të frymëzon, po t'jep edhe mundësi për të bërë njësh me natyrën. Po më thoje teksa vinim që jo të gjithë e respektojnë natyrën, është ajo pjesa e ndotjes, sepse shohim atë pjesën më të këndshme të përjetuarit të barbekjus etj, por mbase nuk përkujdesen deri në fund për natyrën edhe abuzojnë disi apo jo. Në fakt kjo është një shqetësim kombëtar, do thosha. Thjesht ajo sjellja jon me natyrën, për arsye sepse është bërë shumë shqetësuese hedhja e metorinave plastike apo të patretshme, apo dhe atyre qelqi apo dhe metalike, të cilat nuk është se treten, përkundërzi do të bëhen burim si për infeksionesh apo dhe për aksidentesh, por edhe për brezat që do vinë, sepse janë patretshme. Absolutisht, duhen me qindra vite për të arritur. Është e vërtet, kjo është një pjesë negative e kësaj faqes tonë, duhet ta themi për të sensibilizuar, por edhe për të evidentuar një fakt i cili jo vetëm që ndodh në natyrën, por edhe qytetarin tonë, kështu që duhet me patjetër që krahas këtyre angazhimeve sportive për ndërtimin e lifestyle-it tonë në mënyrë të shëndetshme, sigurisht në çdo komponent duhet që të respektojmë natyrën, por mbi gjitha veten dhe brezat që do të vinë. Ndërkohë, shikoj disa nga zonjat janë duke bërë selfie me foto, Moza eja pak këtu, eja. Moza është inxhiniere në profesion, por ndërkohë shijon në fundjavën në këtë formë kaq në mes e dashur. Shijon fundjavën në një formë tetë sportive, tetë elegante, fantastike. Ajo pjesa e inxhinierisë civile ndikon apo jo? Po. Madje thuhet shpesh një shprehje që kush merret me shkenca eksakte, ka her pas here shpërthime artistike. Ashtu, Po. Prandaj, mbase kjo pjesa e punës tonë që është shumë strikte, e kërkon këtë shpërthimin gjatë fundjavave që ne t'i largohemi qytetit. Madje ne themi dhe një shprehje, më mirë në male se sa në lokale. Është motoja juaj kjo. Fantastike. Fakt, dhe unë bëra dëshmitar dhe kam përshtypjen që është përcjell edhe në publik gjithë kjo qasje që nuk ka të bëjë vetëm me atë mënyrën konstruktive të kaluarit të fundjavës, por mbi të gjitha për marrjen e kohës ndaj vetes, sepse vura re tek secili prej jush ka një lloj veçantie në përjetimin e këtij lloji emocioni, secili ka të përjetimin e vet, apo jo, Artur? Si ka qenë kjo në këto vite? Si ka ardhur? Si është zhvilluar? Po, shiko, sportet në fakt ne kemi shtuar një nga një. Më ashtu si kemi shtuar dhe vetë, kemi shtuar radhat tona pak na pak, ka një gjë që të paktën kush është afruar pranë shoqërisë tonë, edhe sikur të jetë larguar i kthehet përsëri, po për të larguar dhe që nuk kthehen më, nuk ka. Nuk ka. Kjo është fantastike. Meqense jemi tek shoqata, mua më pëlqen që edhe ta bëjmë të njohur në rang kombëtar, as të Elbasan çfarë do të thotë. Atëre, me thënë drejtën, fillimisht e kemi pasur alpinizëm, ski turizëm malor, Elbasan. Mirë, por në ai që shtuam sportet, e kthyem në Albanian Sport Tourism, domethënë shoqata shqiptare e sportit dhe turizmit. Promovoni dhe zona turistike me atë rast, jo vetëm me anë të pjesëmarrjes, por edhe me ato materialet fotografike që shpërndahen. Unë jam bashkë me bashortin tim me Nektarin, ne nuk i ndahemi aktiviteteve që organizon shoqata jonë, edhe unë e them me gojën plot që është familja ime e dytë AST Elbasan. Si është thjesht një familje madhe midis shumë brezash, të cilët sigurisht që vinë nga përvoja të ndryshme. Moza është inxhiniere, po ashtu njohëm inxhinierë të tjerë, kemi psikolog, Moza tjetër, është atje eja e dashur.
Mosa është psikologe dhe Mosa gjatë rrugës po më thoje që ka ndikuar jo vetëm në jetën tënde personale, kjo energji kaq pozitive, por mbi të gjitha në profesionin tënd. Ju jeni psikologe apo jo? Psikologe në një institucion kur liria është pak a shumë e kufizuar. Dhe atje të duhet shumë energji dhe të duhet shumë pozitivitet të përballosh. Sigurisht janë rrethana tjera. Të përballosh javën dhe komunikimin me aq shumë njerëz, domethënë që aty vinë për vepra të ndryshme penale, por secili për tyre vjen me botën e tij dhe me karakterin e tij që ti sigurisht ka po gjithë ditën edhe të kthesh edhe përgjigjen e duhur. Unë e shikoj Artur që ka një lloj energjie shumë të fortë, jo vetëm tek ta breza që sigurisht janë profesionistë në fushat e tyre, din shumë mirë të ndajnë të mirën, atë të dobishmen, por kam përshtypjen që edhe në brezat e ri, sikur ndryshojmë dhe këta djem të ri, titullar të një sporti kaq të vështirë, se e parë nga këtu duket e lehtë. Kampioni i Shqipërisë në fakt për kajak dhe Klaudio e ka filluar që 10 vjeç. Sportin e alpinizmit në fakt dhe ushton tani disa sporte. Dhe është pjesë e grupit tuaj. Është i licencuar dhe për rafting. Projektet për të ardhmen, sigurisht që do vazhdoni, jo vetëm të zbuloni skajet më interesante të Shqipërisë apo shqiptarisë, më pëlqen mua ato quaj në Bel MONDO, por edhe gjetke, me sadi keni projekte të cilat ju lidhin edhe me ato shoqata si motra në përbot. Cilat janë ato më të afërta? Ato janë aktivitete më spikatura që ne kryejmë fakt për rajonin. Është një aktivitet më ta quajmë bar kontar. Kanë marrë pjesë ekipe nga Bullgaria, Serbia, nga Maqedonia. Është një aktivitet të cilin ne fillimisht e kemi filluar me ngjinar, me bukanikur. Pasi e bëm 2 vjet rresht atje, pastaj menduam që ta spostojmë, mund ta bëjmë në një vend tjetër dhe kemi bërë në Funar. Fantastike. Po, mbasi kemi bërë në Funar, kemi bërë për Vijën e Gnatja. Dhe më pas... Në rast njët edhe zona, keni edhe mundësinë që të reklamoni vendet në një formë promovimi, por edhe aspekte që kanë bëjnë me historinë tonë të përbashkët, apo jo, dhe me vendet e tjera. Di që dhe ditëlindjet janë një moment për të celebruar jo vetëm këtë shoqëri, por edhe për të bërë surpriza, apo jo? Po, ne ditëlindjet i festojmë, tham dhe njëherë që ne jemi një familje dytë me asët e Elbasanit, dhe kush ka ditëlindje nga antarët e shoqatës tonë, ne i bëjmë dhe surpriza dhe dhurata që kanë lidhje me sportin e alpinizmit. Kështu që investoni por brenda për brenda në mënyrë që gjatë rrugtimeve, ekskursioneve të ndryshme, të jenë jo vetëm përgatitur, por edhe të kenë një kujtim të mirë. Një kujtim shumë të mirë e ka dhe publiku i Bel Mondo sot, falë kësaj prezence, unë ju falenderoj për zemërsisht, për gjithçka ndatë me ne. Jeni një shembull shumë i mirë, jo vetëm të kësaj Shqipërie elegante, por mbi gjitha të tyre njerëzve që din të marrin kohë për veten dhe ta shfrytëzojnë këtë kohë në mënyrë konstruktive. Kështu që faleminderit shumë që u bë. Faleminderit ju Xhani që ishe për nesh. Faleminderit. Vazhdim të këndshëm, unë do të rikthehem sepse Artur kam përshtypjen që ky rrugtim nëpër Shqipërinë e bukur nuk ndalet vetëm në Funar, kështu që gjatë gjithë sezonit do takohemi me gjëra të tjera. Faleminderit. Është kënaqësi. Faleminderit shumë. Do të rikthehemi në studio se ka gjëra të tjera, gjëra shumë bukura. Jemi rikthyer në studio dhe në fakt sot po mësojmë se si kohën tonë të lirë duhet ta shpenzojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Do të ndalemi tani në një nga ato rubrikat shumë të dashura për ju. Do të shkojmë në Paris dhe do të takojmë Najadën, ambasadoren tonë të stilit, e cila kësaj here na shpjen në premierën e një filmi të veçantë. Bëhet fjalë për Joker dhe protagonistët e këtij filmi kanë qenë aty përpara Najadës. Përshëndetje Xhani, përshëndetje Shqipëria ime. Gëzojmë që jemi këtë sezon sërish të bashku. Përfitoj nga rasti për t'ju uruar sezon të mbar Bel Mondos. Do të mundohem që edhe këtë sezon me kameran tuaj të mundohem të futemi në vendet më të spikatura të Parisit për evente, spektakle, ekspozita të ndryshme. Do ta filloj me një event shumë të bukur që me si prisja ta ndaja me juve. Është premiera e filmit që ka fituar çmimin e madh një muaj më përpara në Venecia, në festivalin e filmit në Venecia. Ka fituar Luanin e Art, pikërisht filmi Joker. And finally, of course, there is no movie without Joaquin Phoenix.
Joaquin is the fiercest and bravest and most open-minded lion that I know, and you are a beautiful soul, and thank you for trusting me with your insane talents. Ndodhemi këtu në premierën që ky film po bën në Paris dhe jam shumë e kënaqur për dy arsye kryesore. Arsyeja e parë pse jam e kënaqur është sepse ndodhet në një nga kinemat kult të Parisit, ndodhur në Champs-Élysées. Arsyeja e dytë është sepse brenda në sallë në këtë premierë janë prezent dy personazhet kryesore. I pari është regjizori që është Todd Phillips, i cili është shumë i njohur në Shqipëri me filmin Dog Wars apo me trilogjin Hangover, dhe së dyti është protagonisti i madhërishëm, shumë i bukur dhe shumë i mirë, Joaquin Phoenix. Joaquin! Do të brenda në sallë, po presim tani që të fillojë eventi, të presim protagonistin që të hyjë në sallë, presim edhe realizatorin Todd Phillips. Dhe ndërkohë për të parë filmin Joker, i cili për të gjithëve që nuk keni shumë informacion, bëhet fjalë për një film amerikan, një thriller psikologjik, ngjarja ndodhi në vitin 1981 dhe është një film që konsiderohet një film i dhunshëm. You please stop bothering my kid? Sorry. All I have are negative thoughts. Todd Phillips e ka realizuar filmin, e ka konceptuar në vitin 2016, pasi lexoi shumë libra comics book që quhen ndryshe, nga historitë e Batman. Në fillim është nisur për të bërë një film me një buxhet të ulët. Për momentin është një buxhet $55 milion për realizimin e këtij filmi, që nuk konsiderohet që të jetë një film shumë i shtrenjtë, gjithsesi arkëtimet pritet të jenë 3 fish, 4 fish, sidomos në tregun amerikan. Filmi pritet të përqendrohet në armikun emblematik, armikun e betuar të Batmanit që është Joker. Arthur Fleck është një njeri pa kompromise, i cili ka probleme me dhunën, me jetën dhe me kaosin. My mother always tells me to smile and put on a happy face. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. You'll get by. What? If you smile to your fear and sorrow. Smile, and maybe tomorrow. So, Philip, Joaquin Phoenix. And to be here in Paris, where my wife is from, so she has 30 people here. For my whole life, I didn't know if I even really existed. But I do. And people are starting to notice. You think this is funny? Okej, Xhani sapo dola nga kinemaja, nuk dua të them shumë për filmin, pasi dua që njerëzit të mbajnë interesin gjallë për të vajtur për ta parë ndjekur vetë në kinema, por dua vetëm të flas vetëm pak për aktorin protagonistin Joaquin Phoenix. Jam e mrekulluar nga roli, nga mënyra se si e ka interpretuar, sikur e kishte edhe e përjetonte realisht ishte personazhi Joker dhe në jetën reale, por ama nuk është rastësishëm që është një nga aktorët kryesor. Është nominuar disa herë, 3 herë për çmimin Oscar, ka fituar Golden Globe, ka fituar Grammy Awards, ka spikatur në vitin 2000 me rolin që ka patur rolin dytësor në Gladiator, për të cilin është nominuar atëherë edhe për çmimin Oscar, e shumë filma të tjerë. Jam e mrekulluar, ishte i mrekullueshëm. Can you introduce me as Joker? Dhe këtu nga sheshi Champs-Élysées, pasi kemi parë filmin, dua t'ju përshëndes, t'ju uroj të gjithë dhe një mbrëmje të këndshme. Faleminderit shumë që isha pjesë e Bel Mondos për këtë mbrëmje. Uroj t'ju ketë pëlqyer ajo që u kisha përgatitur për ju. Shihemi në evente, në ekspozita dhe shumë gjëra të tjera të bukura nga Parisi në Bel Mondo të ardhshme. Deri atëherë, au revoir. Smile, though your heart is aching. Smile,
Do të njihemi tashmë me një hapësirë të re. InfoKult është programi javor i eventeve kulturore, të përgatitura me shumë dashuri nga gazetarja jonë, Elsa Emeri. Nata magjike fton fëmijët për një histori me të papritura dhe magji. Në interpretimin e Ledia Çeli, Aleksandër Mitrollari, Mateo Dervishaj, Regjina Ibro, me skenar dhe regji të Kleart Gërmenjit. Nata magjike shfaqet në datën 6, në orën 10 dhe 11:30 në sallën 150 tek Artur Bina. Një mundësi e bukur që edhe prindërit të kalojnë kohë cilësore me të vegjëlit e tyre. Ndërkaq në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës, një nga kryeveprat e Oscar Wilde, Salome, ngjitet në skenë në interpretimin e Ulka Mujos, Alert Qelo Aliajt, Ermira Hysaj, Vin Beleri e të tjerë. Shfaqja vjen në datat 8 dhe 9 tetor, ora 19. Një mbrëmje poetike kushtuar figurës Ilirikut shqiptar, poetit Lesgush Poradeci. Ndrit vash e kulluar në flak e pushtuar, në interpretimin e aktorit Ligoraj Qëriza dhe regjina e Kastriot Ramullarit, në datat 9 dhe 16 tetor, në Teatrin Metropol. Si pjesë e festivalit të veprës shqiptare të arkivit Metrofest 3, vjen në Teatrin e Metropolit shfaqja Sot 8 ditë. Një komedi që sjell problemet e dashurisë në interpretimin e Ermir Jonkës, Erin Kujofsa, Klea Konomi, Iris Karanja e të tjerë, me regjinë e Elona Hysenit, vjen në datat 10, 11, 12 dhe 13 tetor, ora 19 në Teatrin e Metropolit. Për një shfaqje të radhës mund të shihoni në Teatrin Kombëtar premierën e Jul Cezarit. Me aktorët Romir Zalla, Alfred Trebicka, Vin Bejleri, Amos Zaharia, Gentian Zenelaj, vepra vjet në skenë nga një emër që është konsideruar nga New York Times si një prej regjisorëve më të mëdhenj në botë, kroati Ivica Buljan. Ora 21 në Teatrin Kombëtar Eksperimental. Dhe me InfoKult mbyllim dhe këtë episod për sonte. Jam i bindur që java dy shkojmë për së mbari, jo vetëm falë ritransmetimeve të Bel Mondot, por edhe këto takime të dashura me eventet që sapo ju propozuam. Do të takojmë javën e ardhshme, sigurisht këtu në Klan Plus në orën 19:30. Deri atëherë, kalofshit mirë. Bel Mondo mundësohet nga Aquamarine.